Zotni, mu që kjo më ka rrit, që kjo mu më ka rrit, mu me në librat e Naim Frashit unë jam brymos. Prandaj, Bravo. du me thonë që kjo që ka bo Edi Rama, kjo është politikë e tija e flliqt, sepse ai e ka fundin, por veç me përzi Iranin, e kanë gjetë Ikballën, hajde se kjo që kom shku në disa herë në Iran, hajde tash këta na bëjmë qa dojmë me ta, po ai Ti ka bo s'mundet duhato. mu me më përul, sepse une ma me nder e pres një vdekje me dinjitet, se sa një përulje të pandeshme. Prandaj këto janë veç politikat, jo Goxhaj pse fol për Iranin, ai ka lidhje me Iranin, jo me Serbin, jo me ata. Këto janë qëllimisht, shiko, gazetaria edhe prokuroria që shpunojnë. Dëgjone shumë mirë që to se e kum bo një studim. Thot, gazetarët në bashkëpunim me prokurorët, po flasim për mediat, mediat e mëdhaja, se jo këto të vogla, ata tanë kohën rrenë. 90% i lajmeve, i rrethonave, tanë kohën ata rrenë, rrenë për Hashimin, rrenë për Albinin, rrenë për ato, edhe qëllimi i tyre nuk është që ata mi besu rrenave të tynve, po qëllimi i tynve është që ti mos me besu në kurgjo. Ti kur nuk beson më në kurgjo, Hashimi, për Hashimin rrena, për Ikballën rrena, për Albinin rrena, për ato, për këto, ti kur nuk beson më për kurgjo, çka bëhet me ty? Ti bëhesh indiferent, ti bëhesh inferior, ti thush, hajt bre të kallet e të bën çka du. Ti mo nuk ki kapacitet, as me mendu, as me vepru, as me gjyku. Nuk mund është ti me gjyku mo Albinin se tu rrejt, rrejt për Albinin, rrejt për Hashimin, rrejt, nuk mund është ti me gjyku, rrejt për Ikballën, e atëherë çka bëhet ti kur me një popull, kur ti nuk mundet mo aj as me mendu, sepse e kap heshtja naive, as mundet me mendu, as mundet me vepru, se veç lajmet këqija, të këqija, të këqija, kriza, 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 Kosova po lulëzon, këta vetëm sendet këqija, të këqija, të këqija, atëherë çka bën ai? Të bën marionet. Sikur aty që i shtin gishtat kështu unazat, penjat, edhe sjell popullin që shdojnë. Që kjo është Luna e media. kuklla poshtë. Luna Që e kjo kuklla poshtë. është media që ka dojnë me arrit. Sepse Bravo. ata i shohin ndikimin të Ikballja. Ikballja ka shku vetëm me një parollë. Edhe tash, Jo, të kom po parolla parollën. ka qenë frymëzimi Po, shumë im nga Brunida Mërtiri, Brunella Mërtiri, kur ka thënë ata nuk e shesin tokën. Unë jam ulë këtu në sopë, ua, mu kur më ka frymëzimi, unë as nuk pastroj, as nuk shyri shtëpinë, as burrin, na krejt hikin prej meje. Edhe t'ju marrë të kum shkruj, tap, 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 e shkrujta parollën, s'ka jo lindje, jo perëndim, paqja me drejtësi, për Shqipërinë është bekim. Që kjo parola mu më ka bë non grata. S'ka as Katari, as Turqia, as Amerika, as Izraeli, as Kosova, as Gjermania, as kërkush. As Perëndim nuk ka, as Lindja, Arabia, Emiratet e Izraeli, vetëm Ikballa, Shqipëria me na- drejtësi, paqe me drejtësi. Që kjo është parola? Bravo. Na.